Kapetmat Petrit Vasili, pse nuk reagove kur ishe në pushtet? Nën kryetari LSI-s Petrit Vasili ka akuzuar ditën e djeshme kryeministrin Edi Rama se poshet kufi detar. Pengu i kujt dhe cilit interes personal është bërë Edi Rama që poshet jo një litër ujdeti, por të gjithë detin e Shqipërisë, duke dhunuar kushtetutën dhe ligjin. Pyet Vasili në një koment në Facebook. Ndër të tira nën kryetari LSI-s flet për pseudo-patriotët mediatik që kanë qepur gojën dhe nuk i bëjnë asnjë pyetje kreut të qeverisë. Por kjo deklarat është pasuar nga reagimet e ashpra të qytetarëve të cilët nuk e kanë Petrit Vasilin, edhe pse në faqen e tij të rrjetit social. Sipas qytetarëve, Vasili nuk reagoi kur ishte në pushtet. Ishte në pushtet kur firmosi Basha me Bakojanis për detin, pse flet sot? Apo u harua se ka 10 vjet që ushit? I komenton një qytetar.